ekstra ofertë në Interex, ka qik dram stik 1 kg 2 euro 29 cent, mishi bluar kilogrami 3 euro 89 cent, makarona ose shpageta l'Italy 55 cent, vish lëpule 79 cent, vidas drink 75 cent, mantia me mesh 3 euro 19 cent, fluidi 1.5 litra 39 cent, vipa qeps 59 cent, sardine 69 cent, bioaktiv 9 kg 10 euro 29 cent, pelena për fëmi 3 euro 99 cent, farës e për roba 6 euro 99 cent, TP 9 euro 99 cent, filgjana dhe tabla 6 co 5 euro 99 cent, toster dhe grill elektrik 29 euro 99 cent, qëra për femra se me shkuj 3 pal 99 cent, bluz për femra 4 euro 99 cent. Interex, ekstra lir, ekstra mir.